Përshëndetje, mirëmëngjes. Kam një të ftuar special këtu afër meje me cilin po flisja, kështu që e nisëm mëngjesin me bisedë, por do ta prezantoj pas pak, pasi dua t'ju them një mirëmëngjes special sepse nisim javën. E kemi nisur pak zymt sepse pritet që të kemi reshje shiu, por ju merrni energjinë e duhur. Besoj se keni shkuar në punë sepse keni pasur edhe njoftimin që do të vi presidenti turk Erdogan edhe do të bllokojnë disa rrugë për cilat do të flasim pak më vonë. Pas më pak se 30 minuta pritet që të mbërri në Tiranë presidenti turk, kështu që shkoni në punë edhe kujdes, hidhini një sy edhe rrugëve të cilat janë të bllokuara. Unë në fakt, para se të nisë edhe prezantimin e të ftuar, do të bëj një parantezë, jam pak me koll, por jam free Covid, sepse jam vaksinuar edhe kam bërë tampon, kështu që pa merak. Do t'ju tregoj më vonë sepse jam pak me koll edhe pse jam ftohur, sepse kam qenë në Shëngjin para disa ditëve dhe kam bërë një intervistë edhe një prezantim shumë të bukur të gocave afgane. Jam e sigurt që ju e keni parë në DritareTv emisionin, edhe aty edhe u ftoha pak, po që është normale se njerëz jemi. Tani do të prezantoj edhe të ftuar, në cilin e kam për zemër sepse e kam edhe patriot, jemi të dy nga Lura, pa shumë fjalë, se ne nga Lura nuk kemi shumë fjalë, kemi më shumë vepra. Ergys Vladi, përshëndetje Ergys. Përshëndetje. Mirë se erdhe këtu në Dritaren tonë. Ne themi dritarja e vajzave, por kemi edhe djem shumë talentuar. Faleminderit për ftesën. Si ke qenë? Mirë, faleminderit. Se kjo pyetja si ke qenë asnjëherë s'bëhet. Si ke qenë? Nisim direkt me punën. Mirë ke qenë këto kohë? Mirë, kemi qenë shumë mirë dhe ne të vaksinuar, ndjehemi të mbrojtur edhe nëse Po, duhet ta themi. Po pim pak çaj. Ergys, ti e gujder, je ndër gujderët më të mirë shqiptar, duhet ta themi këtë. Jam e sigurt që e keni parë në për foto e në për ekspedita të ndryshme, i ka vizituar të gjitha vendet e Shqipërisë, edhe cilësohet si një prej gujderëve më të mirë shqiptar, Ergys Vladi. Ergys, do të bëj pyetjen e parë, si e ke nisur këtë pasion, po tani është profesioni yti? Patjetër. Vite më përpara ka nisur thjesht si hobi, do të thënë një argëtim më saktë. Për udhëtime. Që e përdoja në fundjavë, po. Bëja ture me bicikleta në destinacione të ndryshme të Tiranës. Pastaj duke kaluar vitet dhe duke e shtyr veten në duke bërë në fokus këtë hobin dhe duke e kthyer në punë. Pastaj pjesa që Tirana ka aq shumë gjëra për të vizituar, bëri mua si një pik referimi dhe për të rinjt e Tiranës që ku duhet shkojmë në Tiranë, hajde shkojmë me Gysin, exploring with Gysi dhe shkojmë në destinacione Gysi eksploratori. Po. Dhe ka qenë interesant, nga 80 shokë që kisha në Facebook, fillova duke pranuar ftesa, domethënë të ndryshme. Dhe e dija që çdo shtunë dhe diel ishte rutinë, domethënë, do shkojmë në një destinacion caktuar, gjatë javës punoja, studioja dhe shtunë e diel kisha destinacionet për të vizituar brenda Tiranës. Edhe nga 80 shok, nisa bëra 2.000, 3.000, 4.000, derisa nuk i përballoja dot me faqen time dhe fillova të hapja faqe të ndryshme biznesi. Në një farë mënyrë ti e bërë një influencer për një temë, ta them kështu, shumë të dashur, por që nuk e kishim aq të dashur më parë, sepse ndoshta kërkonim gjëra të tjera që me pandeminë na u mbyllën. E vërtet. Edhe më pas kërkuam shtigje që na lindin me natyrën edhe me ato me cilat ne mund të kishim komunikim, ta themi kështu, në kohën e pandemisë. Meqense ne duam edhe presim atë dritën jeshile që të dalim nga pandemia, por duhet ta pranojmë që kemi qenë për më shumë se 2 vite në pandemi, jemi ende në pandemi. Si mendon ti, Ergys, të them Gysi? Patjetër. Që ka ndikuar pandemia në këtë marrëdhënie që kemi krijuar ne me natyrën, se ti je si ekspert, si e sheh? Sigurisht, duke patur dhe njoftime të ndryshme nga organizata botërore shëndetësisë dhe nga media që momentin që ne dalim në natyrë dhe jemi më larg virusit ose jemi më larg rrezikut për t'u infektuar. Kjo ka bërë një shtim ose një dëshirë të madhe të njerëzve që të rinjve dhe të njerëzve dhe familjar. Ka pas dhe turizmi familjar një kërkesë shumë të madhe për të
dalë në natyrë dhe për të eksploruar. Ka pasur njerëz që mund të jenë nga lura për shembull dhe nuk kanë qenë në lurë. Si jo. Kanë pritur pandeminë që të shkojnë në lurë. Pastaj ka pasur dhe njerëz që janë nga Pogadeci, por nuk kanë qenë Pogadec. Kanë pritur që vinte pandemia që të shkojnë. Po kjo ka qenë një benefit shumë i madh si për zonat rurale që janë promovuar dhe janë një ndihmës në thonjza për faktin që s'është ka pasur shumë turist. Tani janë kthyer shqiptarë dhe janë bërë turist në vendin e tyre. Në vendin e tyre. Tani, duke qenë se jemi këtu, më thuaj ndonjë vend që është zbuluar, si thuash, nga pandemia, që themi që është vendi që është zbuluar nga pandemia ose vendet që nuk vizitoj më përpara, nuk flitej për atë vend, se shkonin në këto vendet më me emër, ta themi kështu. Ka shumë vende të ndryshme që janë promovuar, por ideja është që këta vende që kanë qenë pak të njohura janë bërë super të njohura. Në Tiranë, për shembull, mund të themi ujvarin e Shëngjergjit, që e dinin se ku është ujvari i Shëngjergjit, thjesht nuk ishte vizituar, dhe po të shikosh dhe në Instagram janë ato me hashtag, domethënë që tregon se sa ka pasur para disa vitesh dhe sa ka tani. Mund të ketë qenë diku te 800 hashtag, 800 persona që e kanë vizituar dhe kanë bërë hashtag, mund të qenë sigurisht më shumë, po thjesht nuk përdorin rrjetet sociale. Por tani ka shku diku te 2500 ajo pjesa e hashtagut, kështu që ka pasur të rinj që e kanë promovuar Tiranën, po themi, dhe vetëm në Tiranë, domethënë janë diku te 140 destinacione turistike që mund vizitohen. Vërtet? Te të gjitha ke shkuar, besoj. Sigurisht. Më shumë se 2, 3, 4 herë. Të të bëj një pyetje kështu, ka ndonjë cep të Shqipërisë që nuk e ke vizituar? Më thjesht kështu. Të jemi sinqert, pjesën e jugut ka disa zona të caktuara që nuk i kam vizituar. Jam më shumë te pjesa e veriut, duke qenë që jam edhe i specializuar për turizmin aventurës, ofrojmë, domethënë, pjesa e veriut duke qenë që ka më shumë male dhe male të larta dhe rrugë pa rrugë që mund të bëjmë dhe aventurë me xhip tura 4x4. Jam fokusuar më shumë te pjesa e veriut në destinacion, duke qenë që jena dhe vetë një veriut. Verisht. Meqense po më thuaj që je më tepër tek ky turizmi aventuresk, ta themi kështu. Cila grup moshë të ndjek më shumë? Që thotë Gysi, ta bëjmë grupin edhe ikim? Atëherë, unë në fakt ne punojmë me diplomat të ndryshëm që jetojnë në Shqipëri dhe gjithashtu ofrojmë dhe ture edukative për studentë të ndryshëm, kështu janë nga 18 deri në 23 vjeç, mund të themi. Pastaj kemi dhe private tour, domethënë ture private që janë nga familjarë të ndryshëm. Si vjet, domethënë, 2 vite të fundit mund të themi, që kemi pasur kërkesa nga një tregëri që nuk e kemi pasur më përpara. Domethënë, pandemia bëri që gjithë kufijtë të mbyllen dhe të jenë me 2, 3, 4 ose 5 mendje për të dalë në një vend tjetër ose për të menduar për pushime, por kemi pasur të rinj dhe familje nga Egjipti, nga Dubai, Oman, Katar. Dhe kanë pasur eksperiencë shumë mirë në Shqipëri, domethënë ushqimi delicious. Unë në fakt po e flisnim edhe pak më përpara, to që po më thua i kam parë tek Lumi Shalës. Po. Them drejtën edhe pse ta them kështu sinqerisht, që nuk kam pasur një eksperiencë shumë të mirë, sepse kishte shumë njerëz. Unë të kam dëgjuar në një intervistë ty që ke thënë që nga 3000 qese me turina 500 janë. Kështu që më ndjesha shumë keq, ndërkohë që shkonim, që shikoja mbeturina, që shikoja si e ke ti ndjeshmërinë ndaj kësaj çështje? Ndjeshmërinë. Jem shumë keq dhe është e vetmja gjë, domethënë që mundohem që në momentin që shesim një destinacion caktuar ku ka mbeturina, tek domethënë marrim vëmendjen atyre që të shikojnë diçka tjetër. Por shpresojmë dhe urojmë, duke parë dhe lëvizjet e ndryshme që janë bërë nga Ministri e Turizmit e reja, domethënë që është bërë tani, urojmë dhe shpresojmë që të vazhdojë me këto nisma. Ministren Kumbara, e cila ka marrë ndërmarrje, fundit ishte edhe gjoba që vurin për kryebashkiakun e Malësisë së Madhe. Perfekt. Duhet një sistem, domethënë, nëse ajo tani ju ka lënë afat caktuar, shiko, është vendi jot, po, ke këto destinacione, po përfiton nga këto destinacione, po, ma e mirë pra. Kështu që duhet një sistem që mendoj që po punon në atë sistem dhe urojmë dhe shpresojmë që
shikojmë dhe feedbackun pas 1, 2, 3, 4, 5 vitesh, duhen shumë vite që të bëhet kjo gjë dhe me gjoba, nëse duhet me gjoba, nëse duhet me burg. Në një farë mënyre duhet bërë. Nuk mjafton vetëm sensibilizimi, se ne jemi mësuar, unë ka 9 vite që mbledh mbeturina, po ideja është që prapë nëse shkojnë atë destinacion, do ketë mbeturina, që nuk është zgjidhja ajo është thjesht sensibilizim për të rinj, paktën ata të thonë, këtë nuk duhet ta hedhim, ose atë nuk duhet ta hedhim. Në vend që ti marrësh mendjen turistit që mos shoh mbeturinat, t'ja marrësh mendjen që shoh vendin, apo jo? Ato mahniten, domethënë është shumë interesante fakti që ne ata kanë parë një produkt që ja kemi bërë gati, përgatitur, qëndisur në atë lloj mënyre që ata thonë, do shkojnë në Shqipëri, e bleu produktin. Vjen në Shqipëri, mund të eci 3 orë për shembull për një X destinacion, 3 orë hiking është sfiduese dhe arrin atje në maje dhe shikon që ka mbeturina, është super. Domethënë, të jemi sinqert, mundohem, gjithmonë mbajmë dhe një qese mbeturinash me vete, i mbledhim, themi, tani nuk do ketë mbeturina. Dhe mundohemi të lejmë një shembull të mirë. Një shembull të mirë. Por nuk mjafton vetëm me ne. Duhet një sistem që është ngritur tani, që shiko, nga individi që merr gjoba, nga bashkia që merr gjoba dhe nga ministria që i mbikëqyr këta. Mbikëqyr, po. Edhe ne shpresojmë dhe besojmë që do të bëhet më mirë. Për një Shqipëri të pastër, se e bukur është, ta mbajmë të pastër dhe. Nëse unë të marr në telefon dhe të them Gys, unë duaj që të bëj një udhtim aventuresk, ti cilin vend më sugjeron? Mos më sugjero Lurën. Atëherë, se pa kur rruga nuk iki. Përveç Lurës. Përveç Lurës, në varësi të kohës, domethënë momentalisht nëse më merr tani në telefon, do të sugjeroja Korçën. Korçën, po. Mund të bënim një ekspedit ose një tur në qytetin e Voskopojës dhe një vizitë në Dardhë, do mësoje pak atë pjesën e skive. Do shkonim në Korçë, një shtëpi tradicionale, jo hotele, ne nuk jemi pro hotele. Domethënë, s'kemi gjë me hotelet, po thjesht turizmi ose sa më afër shpirtit, na themi kështu. Target grupi që ne kemi ose klientët që punojnë, qofshin ata dhe ambasador, janë jo hoteleve, janë pjesën e një bujtine traditës të vendit të caktuar që vizitojmë. Tani ti më përmende diplomatët, ambasadorët, ti edhe konsiderosh edhe guideri i ambasadorëve. Kështu të thonë. Në fakt je. Tani do më thuash të përvojën që keme ambasadorët, edhe cilët ambasador janë më aventuresk si natyrë. Atëherë dua dhe... Kam 2 në mendje. Që ke 2 vajza, 2 gra. Nga që ata kanë rrjetet sociale. Dua të falenderoj, domethënë, i pari fare, se si ka nisur eksperjenca ime me ambasadorët, se janë klientë që duhen më shumë se 20 vite ose 30 vite që ti të arrish ata klientë. Kam padur fatin që guidën e parë ta bëjmë me ambasadorin austriak, i cili ishte ambasadori austriak, zoti Johan Sattler, që dua dhe ta përshëndesim tani. Ai ka qenë ambasadori i parë i cili më ka ndihmuar në sensin ndihmuar dhe promovuar me të gjitha ambasadat e huaja që janë në Shqipëri. Pastaj momentalisht mund të themi që janë diku te 19 ambasador dhe 19 ambasada që zhvillojmë turet. Nuk po i përmend Jurikin dhe Elsën që ke në mendje ti, Elsa Hasta, që është ambasadore suedeze. Këta kanë eksploruar çdo cep të Shqipërisë. Nuk, domethënë, Elsa, ambasadore suedeze, mund të ketë qenë, nuk e di, mund të themi diku te 40 destinacione turistike. Është më aventureske si tip? Super aventurier, shumë e dashur, me njerëzit super e sinqertë, dhe nëse ti ke barriera, domethënë se thua, shikoj se është ambasadore, ti heq ato barriera dhe të ndihmon në atë që bën. Sigurisht ka promovuar shumë bizneset e tjera të ndryshme që shikon të rinj që mundohen të bëjnë diçka në vendin e tyre dhe mos largohen, ajo i ka suportuar si financiarisht, si me motivime të caktuara me anë të eksperiencës së saj. A ka një listë vendesh të preferuara ambasadorët, apo duan të eksplorojnë çdo vend, që në vite që qëndrojnë këtu, duan
të shohin sa më shumë vende të Kjo është një gjë kryesore, domethënë se nëse me të tjerët ose nga syri jashtëm duket sikur shiko se këta kënaqen, këta bëjnë qef. Në bisedat që kemi zhvilluar, qëllimi kryesor i atyre është të dalin nga Tirana dhe të njohin realisht Shqipërinë. Domethënë njohin se cilat janë problematikat që ka në theth ose në lur. Edhe kjo është gjë shumë interesante, është një qasje që ata e përdorin pastaj në punën e tyre. Në momentin që do bëjnë një takim me ministren, me që e përmendëm të parë, me ministren e turizmit, ajo thotë, shiko, ne kemi qenë në lur me gysin, por në lur ka 1-2-3 problematike. Dhe ajo e thotë që ta zgjidhim, e zgjidhim kështu. Kjo është një shembull, por janë dhe detaje të ndryshme që i shikon si për projekte ndryshme, për shembull në Dibër kemi qenë para disa kohësh, ajo kishte bërë një projekt pilot për të ndihmuar gratë që të punësoheshin. Domethënë ishte një projekt me fara që sajonin, domethënë merrnin fara, po i mbillnin edhe kishin bërë një zinxhir që shkonte dhe personi që i blinte fara direkt aty te vendi. Dhe ata ishin shumë falënderuese, domethënë ndaj ambasadës për këtë projekt. Po ambasadore amerikane? Dhe ajo është aventuriere, kemi bërë kalimin Valbon Theth, kemi bërë korabin, malin më të lartë në Shqipëri. Dhe kështu. Janë natyra më aventuriere se ne? Aventuriere se ne. Apo ndoshta nga që shkojnë ata si janë fare aventuriere. Me misione ta themi edhe duan të vizitojnë çdo vend që shkojnë. Ambasadore suedeze kur ardhur në Shqipëri, kur më thotë që ti më ke ndryshuar jetën në këtë sens, domethënë më përpara nuk është se ka vizituar malet e tjera në vendin e tyre. Kanë rënë në dashuri me Shqipërinë dhe janë bërë aventurier, nuk është se... Është kjo që them më përpara që e lidhin edhe me misionin që kanë këtu, për të treguar problematikat që ka. Se pa e prekur nuk ka si tregohet me shkrim problematikat. Kjo është qëllimi i vërtet i tyre. Mendoj që domethënë dhe në qasje që kanë pasur me ambasadorët e tjerë i Bashkimit Evropian ose holandez ose grek ose rus e tjerë, kanë vënë re që kjo është arsyeja kryesore pse ata udhtojnë. Pastaj duan sigurisht që përpara se të bëhet një udhtim me ambasadorët, bëjmë diku te 1 javë ose 2 javë përgatitje të vendit, të orarit, itinerarit, should be on time, duhet të jesh në kohë. Duhet të jenë korrekt në çdo gjë? Duhet të jemi ne korrekt në çdo gjë, në dizajnimin e turit, makinat, se bëjmë gjithçka, domethënë nga A deri te Ju ka ndodhur ndonjëherë ndonjë incident në këto udhtimet? Jo, se nuk po e them aksident, po e them incident. Jam munduar domethënë që gjithmonë të jem super profesional dhe me vitet të përmirësohemi në produktin tonë. Është super e rëndësishme. Që edhe këta të na besojnë. Cilësi suksesi domethënë është. S'po bëjmë kështu trajnime gjëra. Cilat janë destinacionet që mund të vizitojmë tani, përveç Korçës? Ndonjë destinacion pak më afër, si se jemi në punë. Është brenda Tiranës mund, nëse pëlqen edhe hiking, mund të vizitosh malin me gropa ose mund të shkosh në liçenin e Bovillës. Por kemi edhe pastaj në Brezovic, në Prevall, kemi këtë shumica një duhet vaksinohen njerëzit që të kenë mundësi të udhtojnë, edhe kjo të japim një mesazh, vaksinohen. Që të keni mundësi të eksploroni vendet e ndryshme. Ti si ke planet për këtë vit, do me thëni vë goals, synime vetes që këto do të arri? Ne kemi, në fakt, ato goalsat i vejmë në janar, por deri nga shkurti, janar shkurt, mars fillojnë dhe i krasisim edhe dalim të ato goalsat real. Por zakonisht punojmë me kontrata, kemi domethënë kompani të huaja që operojnë në Suedi, Itali, Hollandë e tjerë, që na sillin klient dhe ne domethënë ju shesim një produkt, ata i shesin produktin ton. Por që ka 2 vite që nuk kemi punuar me këta për shkak të virusit. Urojmë dhe shpresojmë që këtë vit të kemi më shumë lëvizje nga ana e tyre që të vinë në Shqipëri. Por pastaj me diplomatët e huaj dhe me ministra që vinë për vizitat caktuar në Shqipëri e tjerë, kontaktojnë në WhatsApp. Edhe do organizoni udhëtime. Pa. Mirë, unë jam kurioze të di një vend të cilin të kanë thënë që shiko,
Nuk duam të shkojmë më te ky vendi. Kjo ka ndodhur me shqiptarët, në fakt. Ja, me sikur që me ta se me shqiptarët. Ne jemi kështu. Huajt janë gjithmonë super optimiste dhe super të dashuruar me natyrën shqiptare. Ndërsa me shqiptarët ka ndodhur në lumin e shalës, për shembull, po për arsye të tipit mbeturine ose lot shumë njerëz. Shumë njerëz, unë për këtë. Po s'është një arsye që mos ta pëlqesh atë vendin. Domethënë mbeturinat po hiqen, njerëzit mund të zgjedhësh një ditë të caktuar kur nuk ka shumë njerëz, jo shtu në diel, i këtë hanë. Një ditë tjetër? Merë lejet hanën. Ashtu po të bëjmë. Edhe mund të shijosh destinacionin në maksimum. Për shembull te lumi i Shalës, nëse ti, shumica e njerëzve janë udhëtar ditor, domethënë ikin, rrin një ditë, pastaj kthehen. Nëse ti do të kalosh një eksperiencë unike, rri 2 ditë. Domethënë në orën 3 ikin gjithë dhe ke komplet destinacionin për vetë. Është ai zjarri, pak raki, çik muzikë, ca ushqime. Ja do ta provoj verën tjetër edhe të ndryshoj edhe llojin e shkrimit që kam bërë për lumin e Shalës. Super. Pse ke shkruar keq? Shkruaj gjëra negative, a? Ne shpresojmë, jo, do shkruaj mirë herën tjetër se do ndjek të këshillën tënde, që do rri më gjatë dhe do eksploroj më tepër. Unë jam pak natyrë aventureske, po ja, puna nuk të lej. Po në Lurë, për shembull, kur kam shkuar për herë të parë pas shumë vitesh, ndoshta edhe për të sjell sërish kujtimet e fëmijërisë, po kam ecur në çdo cep. Në çdo cep të fshatit tim, të Lurës në përgjithësi, pastaj shkuam edhe te liçenet që... Ke qenë në Krej Lurë? Jo. Edhe te liçenet shkuam, okej, te liçeni i luleve u zhgënjyen pak. Pse? Se Tem. Ishte bërë pak prindrit e mi cilët janë rritur aty kërkonin një krua që nuk e pam kurrë, por unë jam shumë optimiste se do bëhet shumë më mirë, edhe tani që do të bëhet edhe rruga. Patjetër. Kështu që kam bërë dhe një emision më përpara Ergys, edhe përmendja gjatë gjithë kohës Lurën, edhe u bë me kjo, që unë përmendja Lurën gjatë gjithë kohës, po jo vetëm Lurën, por të gjitha vendet janë për të përmendur, sepse Shqipëria është vërtet shumë e bukur. Sidomos Lura. Sidomos Lura, të cilën jam e sigurt që e pëlqejnë shumë kur shkojnë. Dhe unë insistoj edhe Rudinës gjithkohës që do ikim në Lurë, do ikim në Lurë, edhe ma ka dhënë fjalën që do të ikim. S'ka qenë Rudina në Lurë? Jo, nuk ka bërë një emision në Lurë. Kështu që unë i kam insistuar dhe shpresojmë që shumë shpejt jemi të gjithë dritare në Lurë dhe ta eksplorojmë, edhe unë të dijem shumë krenare që i kam çuar në vendin tim të lindjes. I çojmë te kulla 200 vjeçare që kemi atje. Edhe mahnitën. Sigurisht. Gjys, unë të uroj shumë sukses, edhe na i mbaj mirë ambasadorët. Faleminderit për intervistën. Kesh shëndet në radhë të parë edhe një punë shumë suksesshme edhe të shohim në maj. Faleminderit. Shumë faleminderit. Presim në Lurë. Faleminderit. Ishim me Ergys Vladin, i cili na foli për udhëtimet, për destinacionet, për udhëtimet që bëjnë edhe ambasadorët dhe trupi diplomatik këtu në Shqipëri. Ne do të jemi pas pak me aktualitet edhe me vizitën live, me vizitën e presidentit turk Erdogan këtu në Shqipëri. Qëndroni me ne.
edhe zëri e Eneas që dëgjohet, që dëgjoj në faktu, po shumë shpejt do ta kemi zërin e Eneas edhe këtu në studio që të flasim siç komunikojmë. Aktualisht komunikojmë me mesazhe në WhatsApp, ndonjë zë që dëgjohet këtu, por do të kemi edhe në studio zërin e Eneas që të na thotë se çfarë thotë Enea. Do të kalojmë në aktualitet, unë e përmenda edhe pak më parë që sot pritet të mbërrijë në vendin tonë presidenti turk Erdogan dhe shumë nga rrugët edhe akset në kryeqytet janë të bllokuara, pas pak edhe do t'i lexoj disa nga akset që janë të bllokuara edhe oraret në cilat ju nuk mund të lëvizni në ato rrugë. Por së pari do ta nisim me një lajm shumë të bukur nga Ministra e Turizmit zonja Kumbaro. Syri i Kaltër do të marrë statusin park natyror. Do të zgjerohet në 290 hektarë dhe ky është një lajm super i bukur. E tham edhe me Gysin që ishte këtu që ministri po bën shumë në fakt për turizmin, edhe Gysi ishte shumë optimist për këtë pjesë që do të bëhet. Ndoshta edhe për faktin që ka edhe gjoba që janë të rëndësishme kur ka shkelje, si ajo në Malsinë e Madhe që ishte një skandal, ju e keni parë edhe videon, jam e sigurt, kështu që do bëhet më mirë. Jemi optimist që do bëhet më mirë. Do të kalojmë tek lajmi. Ministra e Turizmit Mirela Kumbaro ka vizituar një ditë më parë Syrin e Kaltër në Sarandë, nga ku po zbatohet projekti i rikualifikimit infrastrukturor, duke nisur nga rruga, korsitë e biçikletave deri tek pikat panoramike, si dhe treni i vogël për vizitorët. Investim ky i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit. Ministria ka thënë, në ditët në vijim, Syri i Kaltër do të marrë statusin park natyror dhe sipërfaqja e zonës së mbrojtur do të zgjerohet në rreth 290 hektarë, si pjesë e vizionit tonë për të ruajtur e kthyer në burime ekonomike të gjelbër perlat e Shqipërisë, ka shkruar Ministria Kumbaro në postimin e saj, duke dhënë kështu një lajm të bukur, duke na e mbyll javën me një lajm shumë të bukur. Na shkruani nëse e keni vizituar Syrin e Kaltër edhe nëse është një nga destinacionet tuaja të preferuara. Do të kalojmë tek lajmi të cilin unë e përmenda edhe pak më parë. Sot lajmi i ditës në fakt, ky është që presidenti turk Erdogan do të mbërrijë në vendin tonë pas pak në mos ka mbërritur. Nëse ka mbërritur dhe nëse ka live Enea, më lajmëro dhe do të futemi direkt live me vizitën e presidentit turk në Shqipëri. Presidenti turk do të vizitojë Shqipërinë, policia e shtetit ka marrë disa masa sigurie sepse janë të rëndësishme për të gjithë presidentët edhe të gjithë trupat diplomatike që vinë në Shqipëri në përgjithësi. Disa akse kryesore në vend do të jenë të bllokuara. Ju klikoni në dritare.net dhe do të shikoni lajmin edhe të gjitha akset edhe rrugët që janë të bllokuara që nga ora 8:30 ka nisur në fakt bllokimi. Në rrugën nga aeroporti i Rinasi deri te ura e Gjoles dhe Anasjelltas ka filluar bllokimi nga ora 8:30 deri në orën 10, që është edhe ora kur mbaron, si thuash, mbërritja e presidentit turk në aeroport edhe niset drejt Tiranës. Në rrugën Vor ura e Gjoles dhe Anasjelltas, duke filluar nga ora 8:30 deri në orën 10. Në rrugën Vor Rinas ura e Gjoles Rinas dhe Anasjelltas nga ora 11 deri në orën 13. Edhe në unazën e re dhe vazhdimin në unazës së madhe, duke filluar nga nënkalimi i qendrës tregtare Casa Italia i sheshi Shqiponia, rruga Teodor Keko, në të dy kahet e saj si në hyrje dhe dalje nga Tirana, duke filluar nga ora 11 deri në orën 13:30, do të ketë bllokim të qarkullimit për të gjitha mjetet. Në unazën e madhe nga pikalimi i fabrikës së miellit deri te rreth rrotullimi që të çon në sanatarium, do të ketë bllokim të lëvizjes në të dy kahet e unazës, duke filluar nga ora 11 deri në orën 13:30, kështu që praktikisht deri në orën 13:30, nga ora 11 deri në orën 13:30, pothuajse i gjithë qarku, ta themi kështu, i kryeqytetit do të jetë i bllokuar, kështu që kujdes ju të gjithë që keni dalë me mjetet tuaja për të shkuar në punë ose për të mbaruar punët tuaja. Do të ketë bllokim në fakt edhe më tej deri në orën 18 në rrugën e Toptanëve, rrugën George Bush, bulevardi Zhandark, rrugën e Elbasanit dhe bulevardi Bajramculli, do të ketë bllokim dhe kufizime të lëvizjes për të gjitha mjetet nga ora 16:30 deri në orën 18, kështu që edhe për këtë pjesë kujdes, se ndoshta ajo është pjesë edhe më e rëndësishme, se është koha kur ju të gjithë mbaroni turnin e punës, ta themi kështu, edhe niseni për në shtëpi. Kështu që rrugë edhe kjo pjesë e rrugës është e bllokuar, kujdes, deri në orën 18. Pas pak presidenti turk do të mbërrijë në Shqipëri
Kështu që ndihni në DritareTv të gjitha të rejat më të fundit, mund të ndihni live edhe vizitën e presidentit turk Erdogan në Shqipëri, por edhe lajmet më të fundit për vizitën e tij dhe takimet me kryeministrin Rama do t'i ndihni në dritare.net. Klikoni në dritare.net dhe i keni të gjitha lajmet më të fundit. Klikoni në DritareTv dhe do të keni live edhe të gjithë vizitën e presidentit turk në Shqipëri. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Gjuhët më të përdorura në internet dhe rreziku që 7.000 prej tyre të zhduken. Dhe ky është një lajm i keq, të thënë drejtën. Kështu që burimi ka qenë nga UNESCO. UNESCO e ka ndezur, si thua, dritën e kuqe për këtë pjesë. Në fund të shekullit, rreth gjysma e 7.000 gjuhëve që fliten sot në botë mund të zhduken. Ka qenë njoftimi nga UNESCO. Interneti, i cili tani është mënyra kryesore e shkëmbimit të informacionit, ka një rol kyç në promovimin e shumëgjuhësisë. Në këtë fushë, situata ka ndryshuar ndjeshëm. Nga dominimin e internet, anglishtja tani është vetëm një përfaqësuese në grupin e gjuhëve elitare. Përdorimi i anglishtes është zvogluar në rreth 30%, ndërsa frëngjishtja, gjermanishtja, spanjishtja janë futur të gjitha në 10 gjuhët më të mira në internet. Është lajm i keq kur është për të humbur gjuhët. Unë në fakt edhe i mshoj kësaj pjesës që nuk duhet ta humbasim gjuhën shqipe, duke qenë se është bërë pak lëmsh edhe me gjuhët e huaja, me anglishten, për shembull një këshill e imja është që ju lutem ditët e javës në mes të fjalisë mos i shkruani me shkronjë të madhe, sepse i shkruan vetëm anglishtja me shkronjë të madhe, shqipja nuk i ka me shkronjë të madhe. Ditët e javës në mes të fjalisë nuk shkruan me të madhe. Ju lutem, lakojni emrat. Nëse Covid e shqipëroni me k, Covid, është Covidit. Kjo është edhe si një formë batute, por është një këmban shumë e rëndësishme që ne të ruajmë gjuhën shqipe, gjuhën tonë, sepse është vërtet shumë e rëndësishme, është një pjesë shumë e rëndësishme e kulturës, e kombit tonë. Të gjithë do t'ju pyesin kudo që shkoni, deri në fund të botës po të shkoni, të gjithë do t'ju pyesin nga jeni dhe çfarë gjuhë flisni. Më thuaj një fjalë në shqip. Kështu që keni parasysh të pjesë, nuk duhet ta humbasim gjuhën, sepse është pjesë e rëndësishme e pandashme e jona. Sado gjuhë të huaja të mësojmë, mësoni gjuhë të huaja sa të doni, por gjuhën shqipe mos e shprishni. Ju lutem. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Tani do të kalojmë në një lajm nga Big Brother. Është një personazh fakt që ka dalë nga shtëpia e Big Brother, me dëshirën e saj është larguar nga shtëpia e Big Brother. Në atë kohë u bë një buje madhe për të, është këngëtarja Fifi, e cila në një intervistë në fan club, nuk ka dhënë shumë intervista, them drejtën, pasi ka dalë nga shtëpia e Big Brother, por së fundmi, një ditë më parë më saktë, ka dhënë një intervistë për fan club ku ka zbuluar shumë detaje që nga prania e saj në shtëpinë e Big Brother, por edhe dalja dhe marrëdhënia me personazhet e tjerë që janë jashtë shtëpisë, por edhe marrëdhënia me familjarët, edhe më saktë edhe me babain e saj, që është ndoshta edhe më e rëndësishmja, marrëdhënia që ka me familjarët. Ka cekur edhe pjesën e marrëdhënies me të dy binjakët, Donald Veshajn edhe Romeo Veshajn, që janë njëri prej tyre është në shtëpinë e Big Brother, Donaldi, dhe Romeo që e mbështet nga jashtë shtëpisë së Big Brother. Ajo ka zbuluar disa detaje interesante. Ndër detajet më interesante është që kur ka hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP, ajo nuk fliste me njërin prej binjakëve dhe nuk ishte pikërisht ai binjak i cili ishte në shtëpinë e Big Brother, por binjaku tjetër. Duke qenë se ne e dim se cila është marrëdhënia e binjakëve dhe këtë mund të na e tregojë më tepër Fabi që ka 2 goca binjake, por të dalim tek Donaldi edhe Romeo, nuk flisja me Romeon dhe nuk dija se si të kisha marrëdhënien me Donaldin, ka thënë Fifi, duke justifikuar edhe faktin që ka pasur, si thua, përplasje me Donaldin her pas here, pasi është futur në shtëpinë e Big Brother, edhe pse marrëdhënia është rregulluar, ka bërë edhe një tatuazh që Donaldi ka dhënë fjalën që do ta bëj dhe unë një të njëjtë, kështu që janë bërë motër e vëlla gjaku, ta themi kështu, në vitin 2022 në këtë mënyrë. Se më parë vëlla gjaku bëj kur prisi dorën edhe bashkoi gjaku i njërit person me gjakun e personit tjetër edhe formohej një formë vëllazërie. Tani është bërë pak më ndryshe se ka ndryshuar kohrat edhe është bërë me tatuazh. Bën një tatuazh edhe bëhesh vëlla motër gjaku. Nëse le ta shohim se çfarë do të bëj Donaldi pasi të dalë nga shtëpia e Big Brother, nëse do ta bëj tatuazhin, por duke marrë parasysh që Donaldi ka kaq shumë tatuazhe, besoj se do ta bëj, se nuk do t'i bëj ndryshim, po të bëj dhe një filoqyl të vogël në krah apo kudo që ai ka dëshirë. Do të kalojmë tani në atë pjesën që ju
e keni shumë qef, po edhe ne e kemi shumë qef. Do të kalojmë në horoskop. Nuk do të regohem egoiste sot, nuk do të lexoj ujorin, por do të lexoj një shenjë tjetër, do të lexoj gaforen e nea. Kështu që do të shkojmë te gaforja, si do ta ketë ditën sot gaforja. Do të jeni shumë të drejtë për drejtë sot dhe nuk do mendojeni dy herë për t'i shprehur ato që mendoni. Jeta juaj në çift do të jetë më e këndshme. Po pas keni lajme të mira ju gaforre. Të dyja palët do i tregoni ndjenja dhe do merrni vesh për gjithçka. Secili do të respektojë lirinë e tjetrit dhe kontraditat do mungojnë. Ju beqarë do kërkoni kudo, por asnjë nga ata që do takoni nuk ju përshtatet tërësisht. Nuk që nga lajme të mira për ju që jeni beqarë. Në punë do i tregoni vlerat që keni dhe nuk do ndaleni për asnjë çast. Gjendja financiare do të jetë paksa më shumë delikate se dje, por duke ulur shpenzimet, ju gaforre mund t'ja dilni. Unë do ta mbyll këtu, por do t'ju lënë në shoqërinë e një emisioni special që kemi bërë në Shëngjin, me vajzat afgane. Unë në fakt kam pasur një ndjesi shumë të veçantë sepse duke i parë në muaj ngusht, duke i parë situatën në Afganistan dhe duke shkruar gjithkohës për situatën atje, kam shkruar disa herë dhe duke parë edhe ndjeshmërinë që kemi si për vajzat, por edhe për kombet që kalojnë situata të tilla, të jem e sinqert nuk e mendoja se do të isha në kaq pak kohë përballë gocave që e kanë kaluar të gjithë situatën dhe e kanë përjetuar në mish në shpirt, e kanë parë me sytë e tyre. Ka qenë një intervistë për mua shumë emocionuese, ndër më të veçanta që kam bërë ndonjëherë. Dhe unë juftoj që ta ndiqni, klikoni në DritareTv, shikoni intervistën, bëni një subscribe, mos harroni ta bëni një subscribe dhe të ndiqni të gjithë programacionin ton që nga Shqip, nga Rudina Xhunga, Shqip nga Dritan Hila, java në Dritare. Dritare e doktori që do ta ndiqni sot në orën 17. Mëngjesi në Dritare, gatuaj në Dritare. Idhini një sy edhe vajzave afgane të cilat kanë hapur një restoran dhe janë histori frymëzimi në Shëngjin dhe lëreni veten të frymëzoheni nga histori të tilla. Duke ju lënë në shoqërinë e historisë së tyre, unë ju përshëndes dhe ju lë takim nesër. Bashkë mirupafshim. Miq të dashur, përshëndetje. Sot jemi në Shëngjin. Po fryn shumë erë, por kjo nuk na pengon që të vim këtu për të pasqyruar historinë frymëzuese të 4 vajzave afgane. Me to do të bisedojmë, por edhe do të gatuajmë. Kështu që na ndiqni. Goca, përshëndetje. Po urahatova këtu në restorantin e gocave, është ngrohtë, ka shumë aromë ushqimi, por do të ham pak më vonë. Tani do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme me 3 gocat, të cilat do më prezantojnë vetë, sepse të them të drejtën, emrat e tyre nuk i mbajta mend. Kështu që do të prezantohen gocat, kemi qeshur disa herë, sepse disa herë nuk i mbajta mend emrat, por ato do të prezantohen dhe do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme. Goca, edhe një herë përshëndetje, tani do të më thoni emrat tuaj. This is Walwala Jalalzai. I'm Mariam Aslami. And I'm Asila Aslami. Gocat u prezantuan dhe tani do të nisim bisedën e këndshme me to për t'i pyetur se si ka qenë jeta e tyre në Afganistan para se të vinin në Shqipëri dhe shumë më tepër derisa të vim tek restoranti që kanë hapur këtu në Shëngjin. Well, I was working in an American NGO as a program assistant and I was busy working on exchange camps for Afghan youth. And I was a English teacher, and however, I was a student in a university as well, and I was studying economy. Okej, goca, më treguat se çfarë bënit gjatë kohës që keni qenë në Afganistan dhe si ka qenë jeta juaj atje. Po si e keni përjetuar gushtin, periudhën ku ishte luftë në Afganistan dhe ju më pas detyruat që të vinit në Shqipëri. So I was feeling disappointed, broken. I still feel disappointed about what happened to our country, to our nation, and especially the things that we did through 20 years and the things that we achieved through 20 years. We lost everything. It's like starting again from zero. So of course it was a dark moment of my life. It was a bleak moment of my life, I can call it. Like in my 22 years life, that was a point where I felt like down, deep and dark. So actually before the Taliban attacked Afghanistan, we had a simple and happy life.
That was again, it's totally not only me. All people are totally disappointed because they lost their hopes, they lost their goals, and they lost whatever they achieved. So that's something harmful for everyone. متاسفانه بعد از اینکه طالبا آمد احساس بسیار ناامید کننده بود، چون متاسفانه بسیار دخترها و بچه‌هایی که بودن نتونستن درسایشان ادامه بدن و اما قدر تحصیل هم که کردن متاسفانه حیف شد. Asila na foli diçka në gjuhën afgane, duke qenë se nuk e flet shumë mirë anglishtën, por na e përkthye. Tani unë dua të di se si është jeta e vërtetë e një gruaje afgane nga sytë e tyre, nga sytë e gocave dhe vajzave afgane. Ato do të na tregojnë ndjesitë e tyre të vërteta para edhe pas luftës që u bën gush në Afganistan. So in the city, ladies were like, before Taliban took over, they were all educated, they were doing their jobs. So ladies were doctors, ladies were lawyers, ladies were working in all aspects of a society. But and in rural areas, to be honest, in villages, it was still before Taliban, ladies were not allowed to do their basic education. And after Taliban, so of course all the ladies, all the women are worried about their education, about their career, and about what will happen to them. And still their destiny is like ambiguous. They don't know what will happen to them, and still we don't know what will happen to them. As when Taliban came first, they were saying like we will give the rights for them to be educated, to work and blah blah. But now they are all denying those facts. Now they are doing all the acts opposite of what they said. So I think they are going against the rule of democracy, against the rule of human rights, and even against the rule of Islamic rights. So in Islam, girls and ladies has the rights to do the education, to do their parts of job, to do whatever they want. That's why I am really worried now a lot, because at the first I was thinking they are changed, they might bring some changes, but they didn't do, and they are like doing opposite of what they said. So actually in Afghanistan, they do not obey the rules of women's and men's rights, but it's especially for women. It's a hard situation for those, and they cannot continue their education. They cannot have their business or their jobs. So even if it's governmental or it's private NGOs, they just closed all the private NGOs especially for the women. And even they're totally like they stay in a jail, not in a home or not in their country. That's something really, even it feels really bad that stay all the life at home. Even if they go for something simple like shopping, they must go with their brothers or with their husbands. They cannot go alone, and it's really harmful. Vajzat po na tregojnë historinë e tyre se si është jeta e një vajze afgane atje në Afganistan, dhe unë në fakt dua të di nga ato se cila ka qenë ëndra e tyre më e madhe, ndërkohë që kanë qenë në Afganistan, dhe më pas cila është ëndra e tyre më e madhe këtu. The only dream I had back in my country was to do my master IR in international relationships, and so I wanted to do my master at USA in Fulbright scholarship and came back and serve my community. So I have my bachelor in psychology, so I wanted to do my master at IR, so both the combination of so I could work for human rights, especially I am from a small town in Ghazni, a province of Afghanistan which was very insecure and which is still very insecure. So in there, ladies are not even allowed to like decide about their future, about their wedding, about their clothes, about their education or whatever. So it was my only dream that I want to go back to my village and work for them, but unfortunately I ended up somewhere in the world that I even don't know what will happen to me now. So actually the most important ambition that I have in my life was being an ambassador,
I tried my best to, even I made my small goals to achieve whatever I want, to serve for all the community, for all Afghans. But unfortunately nowadays when I see Afghanistan's situation, a girl even cannot go to school, so how can I be an ambassador? Even being an ambassador for a girl is something very hard for in Afghanistan. But however, I tried my best. I studied a lot. I was studying my major, that was economy. However, that's something different from being ambassador, but I tried my best to be an ambassador. And I will be. That's something, I will achieve it what I want. It doesn't matter how is the situation. I hope it will be better. And if the Taliban change or someone else become a president, so it doesn't matter for me. I will be. Even the situation is not good, but we never lost our hopes. Po tani, goca, çfarë ëndrash keni këtu në Shqipëri? Before coming to Albania, I was thinking about my private goals, about my private life, but now I'm thinking as a nation. I'm just hopeful for my country. My only dream is a peaceful Afghanistan. My only dream is an Afghanistan full of human rights, actually, and that I need Afghan girls to be more bold, more brave, as they are already. We have went through a lot, believe me, in any nation, if that things that happened to us would have happened to any other nation, they would have been mentally broken. And we are still working, we are still hopeful, so I still see a beautiful future for Afghanistan. So I don't have like a personal dream right now. My only dream is a peaceful Afghanistan. Si jeni ndjerë në ditën e parë që keni ardhur në Shqipëri dhe si ndiheni tani pas disa muajsh? When I came first, so I was in a little shock as we went from a huge trauma. So we came here at the middle of night, so the place, the city and everything was so strange. I haven't heard about Albania before. I haven't heard the name of Albania before. So that was kinda weird and kinda strange for me. But when I went to outside on the first day and on the next day, so I saw the culture and the people are a little similar to Turkey. So I was thinking it's kinda similar to Turkey, so I didn't know before anything about Albania. But now I feel it's like our second home right now. So the people are so generous, their kindness, their generosity, their selfless, amazing. And we are thankful to the government of Albania, to the people of Albania. Whenever they see us on the street and everywhere, they are being so kind. So kindness does not cost anything except like behaving good, except a smile, except a goodwill. So they have given us a lot and we are thankful to them. Same to me when I came here. I didn't heard about the Albania before. So I was thinking that which kind of country will be, that which kind of people will live there. That's something strange. But when I came here, I see the places, I saw the people. They're so hospitable, they're so kind. I love their kindness, and I love it. When I came here, the things that I thought before and the things that I see, that were totally different. As I feel right now, I love Albania. That's something. Here is something I never feel that I came from other country. It's like my second home, and that's amazing. Unë në fillim përmenda 4 vajza, sepse në fakt janë 4 vajza që kanë këtë restorantin e bukur këtu me ushqime tradicionale afgane. Por 2 vajza do më shpjegojnë se si ka nisur ideja dhe e gjithë puna e tyre këtu në restorantin e vogël afgan.
Okay, so when we came here, so we missed a lot our country. Even if it gets started from the food, from the people, from the home, from the parents, from the everything we left behind. So I was thinking the only thing now we can do is we can cook our food in here. So we cannot bring our country in here, so we cannot bring our parents in here, we cannot bring the things that we left in our country, but the only thing we can do is we can cook our traditional food in here. So we were walking by the beach side, so I saw this shop. It was empty on that time, so I was thinking why we should not take this shop and like open a restaurant, an Afghan restaurant. So we were all like joking, you will be waiters, you will be cooking, you will be this and that. So it was a joke for us, but like, so who knows that it becomes a reality. So again, it's about Albanian people, we are thankful to them. So I asked the owner if I can get this shop. So she is a very kind lady, so she did a lot to us, and not only her staff are always helping us, even if it's about like shopping stuff to our restaurant, even if we are using the old shop is there and the furniture and the stuff is there, we are only cooking in here. So the asset was not a lot, the asset was not much higher. It was the only thing that I and Mariam had a shared business in that. So we started the business and we were not thinking of so it's going very well, alhamdulillah, and we were not thinking of doing a business. Especially my field was psychology, and I was thinking of doing a master in IR, international relations. So I ended up in business, and this is something like twist, but still it's beautiful. I really enjoy what I do. It's not a 9-to-5 job. I'm constantly thinking about restaurant even when I go to sleep. So I am doing a to-do list for what should I do tomorrow, what should I buy tomorrow, and what can I add to my recipes, and what can I add to my menu. So I'm loving the work what I do, and I'm thankful for the Albanian people that they allowed us to do the things. So in a country you came new, so it's hard, like you cannot do it if they are not allowing you to do so. And of course my partner and other girls that made it up, and we are happy. So actually when we try to have a kind of a small business, at first I asked many people and many Afghans that what you missed a lot. They said we missed a lot of our foods. However, their follows dishes are delicious, but that's something fact that the people when they go somewhere else did miss their country and their foods. So when I speak to Walwala, she said why we should not help them. So we try to help them, and if we cannot do anything bigger than this, so at least we can have something for them, like we can cook for our traditional foods for them. So when we talked to the owner, so they said that you can start it here. That's something, even it's a good experience for us that we start our business here, but we are hopeful to have a new branch in somewhere else, or we can have our business we can have a big brand, like all around the world should know our brands, our foods, like KFC or McDonald's. So that's a big hope, and we are lucky that we started from such a country, and again we are thankful of Albanians. Tani ne jemi në restorantin e gocave dhe nuk mund t'ikim pa provuar gatimet tradicionale afgane. Vajza do të më thonë se cilat janë gatimet tradicionale afgane dhe ato cilat do t'jenë këtu në tavolinën tonë.
So we have 5 kind of foods in our menu and 2 or 3 kind of drinks. But we will bring you 2 of our famous foods, one of which is called ashak. So it's very famous in Afghanistan when we have gatherings, when we have parties, and when we invite someone very special, we actually cook this dish. And the other is called bulani, which Mariam will explain. So bulani is something, it's traditional for us. So again, we cook it when we go for picnic or some holidays. It's made of dough, and we have 3 kind of taste of this. One of them is leek, pumpkin, and potatoes. The drink that is really famous, we mostly eat it with bulani. That's we call dough. It's made of yogurt, cucumber, and dry mint. So now I'm gonna cook our traditional food that we call bulani. It's made of the dough and the leek. So I'm gonna cook it right now. Vajzat kanë gatuar për mua ashak dhe bullani. Nuk e di nëse e kam thënë mirë, por gocat më konfirmojnë që e thash shumë mirë. Në fakt ju thash vajzave se të vëmë një mbulesë te tavolina kur po përgatisnin, dhe më thanë që jo, ne atje në Afganistan nuk vendosim mbulesë, kështu që na treguan edhe një tjetër pjesë nga kultura e tyre. Unë do t'i shijoj të dyja gatimet. Kam edhe këtë pijen tradicionale afgane që shoqërohet me të dyja gatimet, edhe këtë salsën djegëse, siç më thanë vajzat. Unë i falenderoj të dyja, të katërta në fakt, që na mirëpritën në këtë restorantin e vogël dhe me shumë dashuri nga tradita e tyre afgane, dhe ju them që mirë se të vini në dritaren tonë. Thank you so much for coming. It is a pleasure to serve you, and of course we love the conversation we had with you, and hope we have you again and more Albanians in our restaurant. Thank you so much. So long live Afghanistan and Albania. Faleminderit DritareTv. Goca, shumë faleminderit, edhe mirupafshim, ju pres në Dritare, por ne do të vim sërish këtu. Bye. Mirë pa.